kur të kthehemi pas fleshit informativ, ne do të përgatisim akullore. Akullore parfait, faktikisht, sepse është një akullore që bëhet në kushtet e shtëpisë, pa makinë për akullore, po vetëm me një rafse vezësh, do të bëjmë një akullore shumë të mirë dhe shumë të shishme. Pra, akullore parfait, themu, sepse do të jetë një akullore e mbushur, dhe do të asim në një trajt, në një formë parfait, por jo vetëm, mund të vendosin në frigorifer, edhe ashtu si që do të përfundoni në një enë, që është enkas për të vendosur në frigorifer. Farë duhet të kenë paraprakisht anvisat? Atere, në anvisat duhet të kenë 3 të bardha veze, do të kemi për shërbetin, do të shikojmë që do të bëhet krem ndryshe, një filxhan sheqer, një lugë mjalt, 50 ml ujë, ose mund t'i themi dhe 150 g sheqer. Dhe, pastaj, për të vendosur, për të mbushur këtë akulloren, edhe më falë, sepse kemi edhe pan në pasticerie, 350 gram. Po, e kam në frigorifer, e kam këthyre në marin, e kam gati, sepse nuk duhet jetë në temperatur të ambientit, duhet jetë brënda në frigorifer. Që në momentit... Qokolat bajame dhe... Qfar të ndodhe, nuk është se kanë ndonjë situash për këto fruta, dhe më thënë mund të përdorin edhe glikot të ndryshme, qfar mund të ndodhe të atyre në shpi, mund të përdorin ndonjë qokolatë, qoftë edhe një qokolatë kështu të plotë, qoftë të grimca qokolatë, rushtëtat, bajame, pra qfar të kenë, mbushja është me si pas dëshirës, kështu që neve i kemi gati gjërat, do të bëhet shërbeti, do të bëhet marenga, në fillim do të fillojmë me marenga, do të bëhet marenga në gati, do të bëhet rafja e parë e të bardhave të vezve që do t'i kthej në trajt marenge, ndërkohë do të vendosim për të bërë një shërbet, sepse duhet një shërbet i nxehtë që do t'hidhet e marenga dhe do t'a tregojmë se si do të bëhet, që do të vendosim sheqerin, ujin dhe mjaltin për të marrë, do me thënë që të marrë një valë, dhe pasi do t'a kemi të valuar, do t'a shtojmë tek marenga e përgatitur në mënyrë graduale, duke u rikthirë përsëri në një marengë akoma edhe më të fortë. Dhe këtë marengën e përftuar do t'a lidhim pasaj bashkë me të kremën pasticeri që dhe atë e kemi kthyer në marengë, dhe më mbrapa frutat dhe në frigorifer për 6 orë. Dhe do t'a shijojmë. Ne e përsërit në thamë, po sigurisht do të tregojmë se si do të bëhet. Po ja treguam për të joshur pak anvisat. Takohemi pas fleshit informativ. Akullore parfait, 3 të bardha veze, 150 g sheqer, 50 ml uj, 50 g mjalt, 350 g pana pasticerie, 150 g bajame, 50 g qokolade dhe 100 g gliko. Këte janë përbërësit e recetës tonë të dytë. Ndërko kemi filluar me... Kemi filluar, por më përpara duhet të fillojmë që të tregojmë për të bërë këtë pjesën e shërbetit. Kjo është e rëndësishme, sepse në një tenxhere do të hedhim sheqerin, do të hedhim ujin, pra 150 gram sheqer, do të hedhim 50 ml uj, do të vendosim këtu se duhet që të më kthehet në një shërbet, do të shtojmë këtu edhe 50 gram sheqer. Do të... dhëmë që të nashkrihet pak dhe është mjaltë, sa të marë mjaltë, është mjaltë po pra sheqer, mjaltë dhe ujë edhe njerë 150 gram sheqer 50 ml ujë dhe 50 gram mjaltë do t'i hedhim dhe do t'i kthejm në një shërbet kitë marë një lukë tu që mos marë lukën e madhe ta kursen dhe lukën e madhe këtë thjesht do t'a kthejm në një shërbet pra do të shkrim të gjitha këto masat bashkë do të marim një valë dhe këtë tani shërbetin do të hedhim në mënyrë graduale të marenga që neve vezët, të bardhat e vezve, i kemi raur dhe kemi këthyrë në marengë, pra në një trajt marengë. Po vazhdoj që të bëjt e një përzirja akoma, sa të nabëhe shërbeti gati, pra në një trajt të tjilë duhet, është bërë gati, nuk ka nevoj që të na vazhdojmë bëjmë përpunimin, nërsa këtu kam pana pasticeri të cilën e kam këthirë në marengë, si që shikoni, dhe ku këtu brënda kam hedhur edhe një vanile, mund të shtoni një vanile, mund të shtoni dhe ndo një loj likeri që juve mund të keni në familjen tuaj, pra qëfar mund të keni. Për ta aromatizuar. Ndërkoj që shërbeti është bërgati, kam marë valë, është të tretu sheqeri edhe mjalti, dhe pak kësë do mjalti që të tretet, dhe jemi gati tani që të masën e pregatitur do të hedhim në mënyrë graduale të marenga
të të bardhat e vezëve që kemi kthyer në marengë. Uh-huh. E kemi gati. Do ta hedhim, por në momentin që hedhim edhe do ta punojmë. Të nxehtë do ta hedhim, siç është. Po, siç është e nxehtë. Kjo është një lloj marenge që mund ta përdorim akoma edhe në torta. Mm-hmm. Për të shtruar biskotave. Po, për të mbushur tortat. Është një lloj marenge, si domethënë mareng pasiçerie. Mhm. Niki, kujdes se mos digjesh, faleminderit. Tani do ta punojmë. Sa të na krijohet për të rinë një marenge e fortë. Uhum. Kërkoj ndjesë, por duhet punuar. Gjitha e forës ju ushtruam, normal që ka për të dalë një akullore speciale parfem. Pra, është ajo që thash, nuk do të bëjmë me rafje në makinës akullores, por e bëjmë shumë me dorë, dhe me thënë me një, si të tuash, rafse elektrike. Tani, qëfar do të bëhet? Bëhet bashkimi i marengës, dhe me thënë të panës pasticeri që kemi kërë. Bashkë me marengën që kryuam, marengën e re, të fillimisht të bardhat e vezve, pastaj odhëm aty sherbetin. Ta një shtuam dhe panën e pasticeris. I bëjmë një përzierje nga poshtë lartë. Me për të lidhur, që të mos, po, mos bjerë volumi, por në momentin që kemi bërë rafjen e mirë të dyjave masave, nuk ka problem dhe nuk na prishet, do me thënë, struktura. Po. E kemi shumë mirë. Tani, si pas dëshirës, thash, këtu kam bajame të thërmuara dhe kam dhe fetza bajame. Të dyja i shkojnë dhe na i bëjnë, do me thënë, bëhet shumë e mirë. Shumë e mirë, dhe mos me bajamet. Dy grushta është mjaftushëm. Po. Tani, si pas dëshirës, këtu kam edhe qokolatë. Fëmive u pëlqenë faktikisht qokolata, se jo, mos të i hidhni. Të kombinohet shumë mirë. Dhe faktikisht, do të thoshja këtë, që qëfar të ndodhet juve në familje, me qëfar do lloj gjëje mund të bëhet në mbushje, por akoma edhe kështu, mënyrës e si e pregatitëm, nëse doni që ta vendosni në frigorifer, ju përsëri do të keni një akullore shumë të mirë me aromë dhe shijen e vaniles. Ndërsa, në mënyrën tjetër pastaj, e këthem në një parfet, parfet sepse shtojmë edhe produktet të tjera brënda, si që janë qokolata, si që janë bajamet, frutat të thata, glikot, me thënë copza glikoje. Glikoje, qëfar glikoje është? Kjo është shalqini. Kjo na ndodhë ne për momenti, nuk është se ka ndonjë atë këtë thash, mund të shtojnë shalqin, mund të shtojnë qershi. Glikorat të ndryshme që mund të ndodhe në shtëpi anvisave, mund të shtojnë pa problem fare, për t'i dhe një tjetër shije. Dhe tani, dojë të thoshja për pjesën e kësaj. Si që kemi kështu, mund të vendosim në frigorifer në një enë, që vendoset në frigorifer në një tas, që tëftohet, në ngrirje, edhe i lëm për 5-6 orë dhe kemi gati për ta servirur. Ose mund ta vendosim pastaj edhe në këtë, në një formë të tillë të kekut, se kjo është që na jep atë idenë e parfes. Kështu e bëjmë lug-lug dhe servirim lug-lug. Ndërsa kur e vendosim, kështu e presim në fetza. Edhe ose njërën, ose tjetër mënyrë, si të duan anvisat, mund ta vendosim për ta... Si që kemi në këtu, për ta vendosur në frigorifer. E rëndësishme është vetëm mënyra e përgatitjes së marengës, së marengës të bardhave të vezëve. Ajo është gjithë sekreti që na e bën krejt të ndryshe. E ushme, po të jetë vërtet një marengë e fortë, e qëndrueshme, konsistente, në mënyrë që të mbajë atë volumin, duke bashkuar dhe me panën e pasticerisë, të cilën e kthejmë në gjendje të ngurtë.
e mbajmë në kushte frigoriferike derisa përgatisim pjesën tjetër dhe më pas bëjmë një bashkim të të dyjave duke shtuar gradualisht bajame, çokollata, gliko, çfarë të kemi dëshirë dhe shijen. Çfarë mund të ndodhë natyrë në shtëpi, nuk është se kemi të përcaktuar. Po, deri tek pjesa e marengave. Ajo që është e rëndësishme, mund ta them edhe një herë, është pjesa e marengës. Domethënë, përgatitja e marengës me të bardhat e vezëve, që ishte ajo si të thuash masa, 150 gram sheqer, 50 ml ujë dhe 50 gram mjalt. Mjalt, po. Ndërkohë, do ta lëmë neve. Niki duhet të jetë bërë dhe ajo, besoj. Patjetër që është bërë, kanë kaluar 20 minuta. Ja, në këtë trajt, që kur e kemi vendosur në tavë. Siç e shikoni, ajo nuk e prish, domethënë atë strukturën e saj, ngelet ashtu siç është. I kalojmë, domethënë, këtë letrën e telefonit dhe e vendosim në frigorifer. Pra në këtë mënyrë, në këtë trajt, vendoset në frigorifer. Dhe këtë tjetër, tani mund ta vendosim në një tas tjetër. E vendosim këtu që të sjellim tavën. Po, shumë mirë. Pjesën tjetër në një tas, përsëri në frigorifer. Në një tas në frigorifer mund të bëjmë individuale, mund të bëjmë përbashkëta, edhe të prihet me thikë. Kjo do të prihet në feca me thikë. Ne nuk para përgatitëm faktikisht për momentin, por sigurisht mënyra se si e treguam është më së e qartë. Mos hezitoni ta përgatisni se vërtet do të ngeleni shumë të kënaqur. Është një akullore që do të ju pëlqejë shumë, sidomos fëmijëve, po gjithë pjesëtarëve të shtëpisë. Të kthim të tendencën që t'i përgatisim çdo gjë edhe në kushtet tona të shtëpisë, sepse ishte vërtet shumë e thjeshtë përgatitja. Gjërat i bëjmë në kushtet e shtëpisë dhe i bëjmë nga duart e mamave, sigurisht që bëhen akoma më të mira edhe më të shijshme. Ndërkohë që kisha edhe një sugjerim tjetër, jo se ishte diçka, domethënë ishte shumë gjë e thjeshtë edhe kjo. Vezët që na mbeton, ne kisha verak të katërat e vezëve, për shembull, nuk është se na shkojnë dëm. Sigurisht që neve mund të përgatisim një krem pasticherie me të verdha vezë, sepse në kremin e pasticherisë neve përdorim më shumë të verdha vezë. Mund ta vendosim niki këtu që të pushohet ndoshta për ta serviru. Këtë do bëj omlet apo ishte tjetër? Po, jo. Për omletë. Pra mund të shtojmë dhe dy vezë të plota, kemi të verdhat e vezëve, shtojmë dhe dy vezë të plota. Madje un kam menduar me qumësh, me pan guzhinë, çfarë mund të ndodhë sot me qumësh, po qumshin e kemi në shtëpi, sigurisht që nuk na mungon nga asnjë familje. Hedhim në një tigan vaj. Dhe tek vezët shtojmë miell, një dy lugë miell, varet nga sasia. Dhe bëjmë një omlet më të plot për të kaluar faktikisht edhe një vak dreke, sepse bëhet shumë e mirë. Këtu tek përveç se miellit, qumshtit, mund të thërmoni edhe pak djath brenda. Edhe sigurisht që na bëhet shumë e mirë. Ndërkohë vendos tiganin këtu me vaj. Është një omlet që e bënim dikur kur ishim fëmijë. Ndoshta e bënim se në situash në mënyrë ekonomike, se s'kishte. Kishim mundësi. Kanë gjelur për shpria, nuk kishte dhe gjithmonë sa joni dhe përsëri ato recetat ta kanë mbetur edhe në ditët e sotme. Ndoshta ishin ekonomike, po me thëmë të drejten kanë qenë edhe të shëndechme. Nuk është se ishin ekonomike dhe s'kanë qenë recetat të shëndechme. Po, pra kemi dy tava në qëndër të tryezës tonë, akullore përfe. Dhe tavë me makarona. Atë niki sa tullet të temperatura, mendoj që ta bëjmë një servirje. Pa tjetër, ja dhe pak do të bjerë pak temperatura e tavës, se makaronave të mbushura me spinaq, me gjizë me djathë, dhe kjo salca që është kryuar dhe i ka bërë shumë të shishme, është përfithur nga makarona. Të lutem niki, piperin e zi që mund të më shtosh pak piper të zi, sepse i kam duart e zana. Pra kishim këtu të verdhat e vezë, shtove dhe dy të tjera të plota, dy lugë miell, do të hedhë pak krip, sepse nuk kam thërmia djathi, ju mund të shtoni edhe thërmi djathi, pse jo, sepse vërtet bëhet akoma edhe më e plot. Shtoni qumësht. Dhe bëhet njësi. E përzim, tërko kemi vendosur tiganin, merë një temperatur. Si tipo omlete. Një omlet, një omlet, por krejt ndryshe, sepse kemi këtë miellin që na e bën akoma më të plot, na e shton, themi neve, sepse një omlet vetëm me vezë nuk na harin, duke shtuar pak qumësht, pak miell, pak djath, edhe na e bën ndryshe. Aq më tepër edhe spinaq mund të shtojmë, ose edhe perime speca. Spinaq, kunguj të njom, speca, qep, domate, po çfarë mund të ka omlet në mënyra të ndryshme. Unë e solla në mënyrë më të thjeshtë, në mënyrë më tradicionale, më kujtoj ato vitet e para. Perimet i hedhim këtu direkt, për shkakun nëse duam të grim me rende, në rende, në rende, po. Ose mund t'i hedhim në tigan dhe shtojmë vezën sipër. Sipër, po. Pra i skuqim pak në tigan dhe i shtojmë dhe vezën sipër. Mënyra të ndryshme, varet sa al dente dhe sa të pjekura i duam perimet.
Pra kemi sjell edhe një variant tjetër, një variant të thjesht. Tre receta, një popullore kështu e sajuar, e momentit, e çastit, e servirim pak të tavën. Po, do ta servim tani ka ulur pak temperaturën, por para se ta shëndesim, dhe mund ta skuqim edhe me pak gjalp për shembull atë. Do të rregoj këtë bëjë shpesh në shtëpi. Në momentin që hedhin, bëhet një shmangje për të marrë, domethënë, këtë dal pjesa tjetër e brumit që është më lart. Po. Në këtë mënyrë. Piqet ajo dhe sërish rikthehet. Pastaj do ta tregojmë. Ndërkohë Niki këtë pjatën e rumbullakët do doja unë për ta serviru ose makaronat do t'i servirosh tu apo aty? Okej, te pjata tjetër. Tash për problem. Aty do mirë, të dyja. Servirim omletën. Servirim edhe recetat dhe kjo ishte në fakt në dispozicion të anvisave, se si mund të sajojnë disa receta kështu të shpejta. Kjo nuk ka problem se nuk mban atë formën e një petulle të madhe, një sepse duam që të piqet nga të dyja anët. Në tjegë kjo. Mbaruam. Edhe me pjekjen. Ktheva nga ana tjetër, Katerina, se s'po merr këtë pjesë. Ka problem se mund të kthehet direkt në tigan, kërkoj ndjes Niki që të lash pak më shumë kohë. Jo, nuk ka problem, thjesht më duhet të marr pak. Thjesht ktheva nga ana tjetër që të mos ishte e pabër. Se edhe më pëlqen. Gjithmonë në frigorifer mbaj majdanos të freskët dhe këtë duhet të them dhe anvisave, kur kemi marrë më tepër majdanos faktikisht në treg, e vendosim në një gotë me ujë dhe kemi gjithmonë kështu të freskët sikur e kemi marrë në momentin e parë. Pra është edhe kjo diçka. Po, për sa ditë mund të ri ashtu? Mund të qëndrojë edhe në një javë Niki. Okej, okay, se pastaj fillon edhe zverdhet. Po. Ja, që u bëm gati. Me një omlet të shpejt, me mie. O, faleminderit. Po të kishim edhe djathë, por në fakt, Nikit, lumë shumë ato copat e djathë. Mund të shtonim edhe djathë, akoma dhe djathë të verdhë. Nuk kemi tjetër se kemi hedhur na. Nuk ka problem, neve sjellim kështu, me këto që kishim. Do të thënë, pa... Pra këto përfunduam. Si kanë dalë këto makaronat? Shumë të bukura. Shumë të bukura dhe shumë të shishme, faktikisht. Do t'i provojmë tani, të shiftohem pak, sepse janë shumë të nxehta. Me këto gatime, ne do t'i themi i miru pafshim anvisave nga këndyn i recetave. Do të takohemi në pjesën e tretë me doktor Ylli Merian. Të lumshit duar. Faleminderit Niki, miru pafshim dhe ju të dashur anvisa dhe miru takoshim nesër në të njëjtën orë këtu me Nikin. Shihemi pas pak. Jemi të përbashkët, natyrisht që po. Është vazhdimësia. Forca apo inteligjenca? Përshtatja me natyrën, apo ekuilibri brendshëm. 70% e trupit ton përbëhet nga uji. Forca dhe inteligjenca fal kriprave minerale. Ekzistenca është uji. Por bëni kujdes, jo çdo uji i ka këto veti. Uji fab, natyrisht po.